Me të shkund skenën politike, publikon mesazhin me diplomatin. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka publikuar disa mesazhe që sipas tij janë korrespondencë me një diplomat huaj rreth çështjes së emërimeve të anëtarëve të rinj të gjykatës kushtetuese. Kreu i shtetit pretendon se këto mesazhe tregojnë mënyrën se si janë përzgjedhur këta anëtarë për të cilët pati një debat të fortë në atë kohë. Mirëmëngjes Beni. I takova kolegët e mi amerikan dhe të BE-s dhe folëm me Ramën në telefon dhe nuk e mbështesim pozicionin e presidentit për pezullimin. Ata besojnë që Arta Vorpsit tani është caktuar si rezultati mekanizmit zhbllokues dhe ata do të dalin sot publikisht dhe kemi rënë dakord që unë do të njoftoja më parë për këtë gjë. Rama megjithatë ra dakord që Marsida Xhaferllari të jetë në listën e presidentit për nominimin për tjetrën. Rama nuk do të përpiqet të bllokoj këtë. Sërish më kërkua që t'ju kaloj këtë mesazh juve. Shkruhet në mesazhet e publikuara nga presidenti Meta.